Në të njëjtën sens, pa tjetër në të votojmë. Keni krijuar një grup në parlament, në fakt? Grupe, dihet se në grupe kanë, se grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka 65 deputet, dhe grupi është shumë i madh. Po zbatë fjalë që ka grupe për me dalë kundër kryeministit Edi Rama. Do me thënë ju do votoni një reformat në të jetën e ardhshme? Pa tjetër që do të votojmë, më mbëloni bajtësire dhe opozitës, më ardhë me marë pjesë që të votojnë për gjitha ligjet e rëndësishme që janë. Reforma teritoriale është shumë rëndësishme, edhe ligji për KLD-n është shumë rëndësishme. Po do të votojmë sa do vrejtje që unë kam paraqit, janë regullu dhe kështu që pa tjetër do t'i votojmë. Ato që kisha pak në asisht, i shfaqa në komision. Që s'kena si problem. Zoti do të zhvilloj rëndëllimin e muajit të ardhur pas një takimi që keni pasur në qytetin e Durrësit me zotin Rama, është për forum që jeni dërguar me kryeministrin 2 ditë më parë. Po me kryeministrin unë jam taku dhe takohem. Me kryeministrin isha para javë në malësi të madhe, nuk ka se thanën se është në lajm, është në sa është në lajm më madh takimet që bëjnë me kryeministrin. Ka shërbyer takim për të shëshuar të gjitha pak nëjësit për të shprehur zotit Rama? Nuk kam pas në i problem për me i praqit zotit Rama. Ato që pak nëjësit që kam pas si në opozit, si sot që jena në pushtet, unë i kam shfaqë dhe të shfaqë i vazhdimisht. Vion i të qëndroni me ndimi të lajse ministri ka e nuk e ka realizuar si burë dhe të rëndë të ministri e nëshë? Po, se mi penum, pra ta shë kam thanë për të. I mahem të gjitha aty në akuzave që kam bërë, bile kam edhe rezerva tjera për të. Do kërkoni nga kryeministri Rama në shkëmbim të votës në parlament, do rrëshin e ti nga qeveria? Jo, sa është përgjësia jeme. Përgjësia, kjo quhet qeveria Rama, quhet qeveria Doshi. Për çdo gjë, përgjësia ka kryeministri për ministrat e ti që kanë kabinet.